Nuk e di sa për ju që më ndiqni tani mund të keni qelluar që të keni përdorur një aplikacion për takime. Për takime kështu romantike, date, që quhen në anglisht. Ka një studim nga aplikacioni Happen dhe 1/3 e të rinjve, kryesisht grup moshave që përfshihen në millennials, 22-37 vjeç dhe Gen Z që janë deri 24 vjeç, janë në kërkim dashurisë në vitin 2022, që thot i kanë vënë qëllim vetes o gjejnë dashurinë 2022-shin o pëlcasin. Të dhënat tregojnë se 37% e tyre duan lidhje, 32 kërkojnë një hap konkret që është martesa. 37% me 32% është raporti. Duke qenë se pandemia i ka bërë njerëzit më të vetmuar, më thënë jemi në kërkim të një raporti kështu më konkret, më fizik, më të prekshëm edhe më të ndjeshëm. Kemi patur pak distancë. Po, edhe duam të afrohemi pak më shumë. Beqarët kanë si prioritet një partner ose partnere, me 40% që kërkojnë një partner të kujdesshëm dhe 61% thonë se do të rriqen nga dikush që ka një buzëqeshje miqësore. Që do të thotë, njerëzit duan një person që të jetë i kujdesshëm në vendin e parë, i sjellshëm në vendin e dytë, me një sens të mirëhumori në vendin e tretë dhe detaje pastaj gati të parëndësishme është qenit besnik dhe i apo e dashur. Nga fundi. Mirë, po ishe i sjellshëm edhe kujdesshëm, gjasat janë thjesht edhe besnik. Kush tha më i dashuri? Po pa jepeni një pasqyrë kësaj vajze. Po nëse njerëzit janë ndryshëm, kjo është e bukura edhe pse një ndër arsyet pse analizojmë këtë mëngjes me opinionisten edhe me psikologen me profesioni Ina Kolçaku që është bashkuar me në studio. Mirëmëngjes Ina. Mirëmëngjes Ina. Mirëmëngjes, jam shumë e lumtur që jam te ju. Po, si e lumtur që je zgjuar që mëngjes tani këtë e di me kemi të qartë, por deshe u zgjove, tani do të japësh mendimin tënd dhe opinionin që krijove teksa këtë studimin që duket se në fakt përkon edhe me gjithçka kanë thënë astrologët për vitin 2022 se do jetë një vit ky që do prodhoj shumë çifte. Le të shohim, nëse nuk çiftëzohemi ne të dyja këtë vit, ja kam fut koti bie. Kur flet për çiftëzim e ke për kështu gjëra që pra. ne bëjmë atë ndërmjet që na del në publik, Në çift pra ka fjalë për çiftëzim. Target grupi i studimit. Edhe thash se si ishte çiftëzim, më hajde. Target grupi i studimit është shumë interesant sepse janë të gjithë njerëz që duan të bëjnë dating, nuk ka rëndësi nëse duan të bëjnë thjesht një one night stand apo duan që të jenë në martesë. Pra praktikisht grupi të rinjve janë të gjithë aktiv seksualisht. Kjo është pika e parë. Dhe qofshin gjithë jetën. Po, që u shtofshin, po se është gjeneratë e re, normalisht. S'ka si të ndodhte ndryshe. Më kërsi puna jonë. E qartë. Të mbërdhifur në nuk di. Kështu që kjo e bën e rrit pak besueshmërinë. Se kemi bërë yoga. Pilates. E rrit shumë besueshmërinë e studimit. Nuk do ta lidhja me vitin çift të astrologjisë, se kemi kaluar aq shumë vite çift dhe kemi ngelur teksa, nuk e di. Nëse do të ndikonte që është 2022 dhe jo 2020 apo 2024, po që do ta lidhja patjetër me situatën që po jetojmë tani. Ajo që bën çudit paktën për realitetin shqiptar në këtë studim është fakti që duket se jashtë në botë të rinjt ose dhe jo vetëm të rinjt, të gjithë kanë disi më shumë besim në kërkimin e partnerit ose të një partneri potencial në këto aplikacione, rrjete sociale ose po i lëmë një rrjete sociale se njësoj jemi gjithë botën, po të paktën aplikacione apo këto website-et ku ti shkon për të gjetur ose për të lënë një takime, për të gjetur më tej një partner. Ti vetë ke menduar ndonjëherë, ka shkuar ndonjëherë ndërmend që të përdorosh tilla aplikacione për të parë se çfarë ndodh? Okej. Për të patur një eksperiencë të ndën. Pse kjo ndodh në Amerikë dhe nuk ndodh në Shqipëri, sepse ata nuk janë 3 milion banor, përfshirë me emigrantët, pleqt, fëmijët, edhe ne që ngelim ndonjë gjë nga gjenerata Z dhe milenia. Kështu që kjo gjë funksionon në Amerikë shumë mirë dhe ne kemi trashëguar nga Amerika, sepse në Amerikë jeta është shumë herë më e shpejtë, shumë herë më largët në kilometra dhe shumë herë më pamundur që ti të gjesh të gjitha karakteristikat që do kollaj. Po edhe jeta është më frenetike, ndjehesh më në lëvizje, ikën shumë shpejt, më thënë ti ke më të vështirë të investosh në gjetjen e një personi kur mund ta kesh shumë kollaj nëpërmjet një aplikacioni. Po, madje është aq e shpejt sa fakti që funksionon Tinder dhe aplikacione të tjera nuk kanë mundësi as të gjejnë një partner seksual. Pra friends with benefits që
Nga ky studim tregon që sapo ka ikur ajo epoka se u bë kjo Friends with Benefits edhe në kopë ishte ka Ilta dëgjonim që për Friends with Benefits gjithandej kudo që rrotulloheshe, asnjë nuk ishte më marrëdhënie, por që ishin just Friends with Benefits. Kështu që kjo për mua në fakt impakti i parë që kishte ky studim ishte okay, mos po ikën epoka e Friends with Benefits edhe me shky do të lidhin në rripin e sigurimit sepse po bëjnë gjërat pak më serioze tani, ndoshta. Ka një epokë tjetër. Gjë me deme çunat s'dun, është legjendë urbane. Jo me deme gocat s'dun. Jo, faktikisht. Do duhen përfshihen dhe duhet marrin përsipër të gjitha. Po të dyja palët, se tek këtu që të funksionojë. Sa e ke menduar ndonjëherë që mund të vi për shkak se ndodh jashtë, po edhe jeta në Shqipëri ka tendencën të ngjaj pak sa jetës jashtë me punën, me angazhime të ndryshme. Ke menduar ndonjëherë se mund ta gjesh partnerin tënd nëpërmjet një aplikacioni? Të ka shkuar ndonjëherë mendje? Jo, nuk më ka shkuar në mendje, se unë jam një njerëz shumë social, jam njëri që më pëlqen shumë kontakti fizik. Edhe nuk ndihem mirë, nuk jam ndier mirë gjatë pandemisë që më duhet më është dashur që jeta ime të jetë virtuale. Nuk ndihem komod as të punoj me Zoom meetings ose virtualisht. Kështu që nuk pikërisht për këtë s'm ka shkuar në mendje. Një tjetër faktor është që patjetër në momentin që ke gjatë gjithë kohës ngacmime ose kërkesa nga meshkuj ose nga femra, patjetër, se mos bëhemi kështu tani diskriminues, nuk është se ke ti të nevojshme që pastaj të mund të ngelesh pa opsione për të zgjedhur dhe të biesh në një aplikacion. Është edhe ajo që tham që jeta këtu është intensive në Tiranë, se në rreth e pak më pak, po mundësia që të socializohesh, free time, 4 orë kafe, të gjithë kanë mundësi që të gjejnë dikë, mendoj. Dhe prandaj mendoj që ndoshta nuk do funksiononte aq shumë sa në Amerikë një aplikacion dating. Por funksionon përputhe. Nga ana tjetër, u vure edhe dolën në pa këto cilësitë që kërkojnë të rinë sot tek partneri apo partneret e tyre. Që thotë e bën po të shohësh cilësitë besnik, i sjellshëm, të ketë humor, domethënë ti bëj të ndihen mirë. Janë gjitha le të themi element që e bëjnë këtë tamam dashurinë, se ti do gjithmonë të dashurosh një person që është besnik, një person që është i sjellshëm, i kujdesshëm, edhe të bën qeshësh se është marrëdhënie që të zjas, domethënë po kuptojmë që të rinjt në 2022 duan të bëjnë serioz në marrëdhënien e tyre. Unë mendoj më shumë se serioz është e gjithë gjëja që fokusi i shëndetit mendor, të gjithë lufta që po bëhet për drejtat e vajzave dhe grave, barazisë gjinore, i gjithë body shaming, të gjitha ato fushata që janë zhvilluar gjatë këtyre viteve që nuk janë iniciuar vetëm nga të rinjt, po gjithë kontributi që është lënë ndër këto vite në fushata shumë të rëndësishme kanë ndërgjegjësuar grup moshën e re për të orientuar dhe për të përzgjedhur partnerin me cilësi shumë herë më të mira se sa ato që duhet i zgjidhin më përpara. Sigurisht në momentin që ti thua dua një njeri dhe vë në plan të parë një njeri të kujdesshëm, dhe që kujdeset për mua, automatikisht eliminon një njeri të dhunshëm ose një njeri që nuk të trajton ty ashtu siç e meriton. E njëjta gjë, domethënë me sa pash gjithë konotacioni ishte më shumë i drejtuar ndaj vajzave, nuk e di nëse kishte një target group dhe janë pyetur vetëm vajza ose vajza dhe djem, po mendoj që është i gjithë edukimi dhe reflektimi të gjitha fushatave mbërë ndër vite, jo vetëm nga gjenerata e testuar në këtë studim, që jep këto rezultate që jep. Patjetër që ndikon dhe pandemia, po mendoj që nëse ky do ishte një ndryshim koncept, do ishte një lajm shumë i mirë. Absolutisht një lajm i mirë. Megjithatë kanë nga ata që besojnë që ose që shkojnë larg me këtë çfarë quhet besimin te bestytnitë dhe ku di unë që ka vite çift, ka vite tek, edhe meqense 2022 është vit çift, por nga numrat mund të jetë viti i duhur. Po mund të jetë, ka probabilitet. Ti më thënë, edhe Ina që ndërkohë që buzëqesh edhe i shkëlqejnë syt, jo që e beson, domethënë. Më fol pak më shumë. Çfarë mendon ti? Ti që unë jam shumë dualiste si individ edhe nuk druaj që ta tregoj dualizmin tim. Dhe them drejtën me datë një mblodha që kështu një degu liri që i këbar të njom. Për atë këmbën e mbar në mëngjes Steva i shek. Sigurisht që shumë gjëra brenda vetes time thonë, "Okej, Ina, kjo." Ina po rrshket me moshën. Pas ke bitë shiko jetë në 12, po. Domethënë kam një tendencë jo më shumë si për bestytni, po për të vazhduar të traditën e shqiptarit për të bërë këto traditat pozitive, të gjithë thonë brenda vetes që, or pse jo, fundja ç'të keq që do më sjell. Po, ndërkohë është edhe ai besimi që patjetër që kur ekziston dhe në Zot, ekziston edhe tek këto gjërat e tjera
që Në ndoshta do energji msjellin edhe, bar ose po. madje zez do msjelli ters. Madje unë kam kap veten shkoja një ditë në shkollë kështu batut psikologësh edhe shikoj një mace të zezë që kalon të anash në trotuar, i thash vetes, "Ua, një mace me ndërgjegjësim të lartë sociale që s'po shkakton të njeriu ters, e kupton?" Kështu që ne kemi tendencën të besojmë në bestytni dhe në gjëra që nuk i shohim. Patjetër edhe për të ngushëlluar veten, Kështu për që të krijuar 2022 si vit çift për ty mund të është një ndodhi. potencial i shtuar, një mundësi më shumë. Patjetër që po. 35% e të pyeturve me të drejtë pretendojnë ashtu siç i tha besnikeria është në plan. Shumë poshtë në listë, por pretendojnë që partneri që do të gjejnë këtë sens humori. Me thënë, ndoshta edhe pandemia ka shtuar këtë nevojën që të kemi energji të mirë, pozitive dhe njerëz që na bëjnë të ndihemi më mirë, që të qeshim më shumë edhe që të gëzojmë më shumë, se në një farë mënyrë kjo është ideja. Patjetër që pandemia, po nëse do shkonim mbrapa në kohë, se do analizonim gjitha marrëdhëniet që kanë mikeshat tona, zakonisht vajza Se shumë ti hym në analizë, mikeshave të analizoj Më ke. mund të ketë vajza që mund të kenë një ndryshim shumë të madh në nivelin akademik dhe intelektual me partnerin e tyre dhe shpejt e pyet veten ose djem dhe thua po pse pikërisht ky zgjodhi këtë, e kupton, mund zgjidhte diçka më mirë etj etj. Dhe zakonisht këto tipa janë gjithë ato që ndoshta rëndom në jargon mund quhen dhe karagjozat ose karagjozet, por që zakonisht to bëjnë për të qeshur partnerin që është pak më rigjid, pak më serioz, pak më strikt dhe duket sikur të gjithë njerëzit kanë nevojë për dikë dhe në rend të parë pikërisht të humorin e mirë dhe gjithë të energjinë e mirë që partneri jep. Kështu që për mua kjo nuk është risi. Do me thënë le ta patjetër keni që- diplomë më pak, Po që të qeshim. po të paktën na bëj për qeshur. Kjo nuk kualifikohet tek unë personalisht. Ja, ti të diploma Ti nuk Si ato poshtë Nuk leshon kontratës që pe. nuk lexohen. me shkruaj të vogla. Po shumë të vogla. Le mos ta themi. E Do thash. me thënë ti okay. nuk e ke problem që të qesh. bëm për të qeshur, se ti qesh vet. Jo, un kam një humor, kështu që nuk është se bën masën shumë për qeshur, që flas vetë qesh vetë dhe preferoj dhe njerëzit të jenë kështu pak më të holl, pak më ndoshta satirik, nuk e kam problem humorin e zi edhe këto. Që jam një çikja standardeve të humorit tradicional. shumë bukur. Ha gjë për të nisi, ë? Absolutisht asgjë. E kuptoj. Por me qenë se jemi dalë nga drejt fundit, ne do i qëndrojmë kontakt Ina Kolçaku për të kuptuar nëse 2022-shi do të plotësoj dëshirën që shpreh në fillim të vitit në Wake Up. Të Qoftë në çiftosesh. analiza, qoftë në Çiftëzi. çiftëllëk të vitit, qoftë në shenja astrologjie Po, parashikime të bëjmë yjesh, si zonja Meri, më merrni ju lutem. Zonja Ina. Në çdo Zonja hap, në Ina. çdo hyrje. momentin Po dëgjoj, që- edhe termin zonjë do ta në momentin fitosh. që ti duhet ta meritosh. çiftëzosh, e merr Ma partnerin dhe e sjell në studio, morë vesh më. Patjetër. Dëgjoj, Ashtu, zi e qatë. deklaron, e regjistron, Do që pastaj vazhdon jetën. Nuk Si bëhet nuk e ndryshe. Vitëm besoj. bar. Jam kështu në A më lërë Kam, tani se deri tani the po jo. jemi mirë pozitiv. ta shohim tash do ta testojmë se po u testu thash. Po u testu dhe ke. Te testi nuk të ndihmojmë. Do ti testoje pastaj na e sill. Okej. Se nuk pranojmë ne të shoh hyr dil. Jo pa e vullosur ju se marrën. Por Ina, nëse është shkruar që do bëhet, do bëhet. If it's meant to be, It it will be. Kështu Kështu thotë edhe thotë Bebe Bebe Rexha Rexha. me Florida tani dhe George Line. Ndjekim.